Jemi rikthyer miq, jemi bashkë drejt për së drejti edhe për të vazhduar thjesht listën e këshillave që kemi pasur gjatë këtyre ditëve për si të jemi më elastik me problemet që sjell sezoni i verës, kryesisht me problematika që janë me plazhin. Ne vazhdojmë të diskutojmë pikërisht për këtë pjesë, problemet që vijnë sigurisht nga djegjet, nga infeksionet që marrim gjatë kohës së plazhit apo edhe problematika e tjera që lindin gjithmonë me plazhin e me sezonin e pushimeve. Do të diskutojmë si gjithmonë me këshilla shumë të vlefshme. Na vjen doktoresh Violeta Dajçi, e cila na sjell thjesht këto element më të rëndësishëm se si ti menaxhojmë problemet që na lindin nga gjithë to që i numërova pra gjatë plazhit. Mirësevgjeta doktoresh, faleminderit. Mirësevgjeta. Kënaqësi gjithmonë. Në fakt, tani një pjesë, mbase edhe e kanë kryer këtë pjesën, nuk po flasim për si të mbrohemi, po si të menaxhojmë problemet. Ka djegje të shkallëve të ndryshme që vijnë prej pakujdesisë që nuk e kemi pasur gjatë ditëve të para, dhe tani sigurisht jemi në atë mirakun se çfarë ndodh. Gjatë ekspozimeve të para në diell mund të ndodhin djegje që kryesisht janë të lehta, për arsye se ne i kemi përgatitur të gjithë pushuesit tashmë se si të mbrohen, si të ruhen nga dielli, po, në cilat që kanë shpëtuar në cilat orë të ditës të dalin. Mirë, po është ajo kënaqësia që t'japin rrezet e diellit të ri dhe pak të vëgë, dhe mund të pësosh djegje që kryesisht janë djegje të lehta, djegje të shkallës së parë, që do të thotë shkojnë deri në rafshin e eritemës ose të skuqjes, pa filluar të formohen fluska që pastaj kalon në një stad tjetër. Në qoftë se ndonjëri ka filluar, ka marrë dhe fluskat, patjetër të drejtohet tek doktori, sepse ato pastaj duan mjekime të tjera. Ndërsa në rafshin e eritemës, kur lëkura është e skuqur, që jep atë ndjesinë e dhimbjes së lehtë të djegjes, duhet të përdoren kremra hidratues kryesisht, dhe në qoftë se kjo djegje është një çik edhe më e lartë, edhe më e fortë, atëherë rekomandohen të përdoren edhe disa medikamente, siç janë për shembull disa kremra që merren në farmaci, dhe unë do t'ju rekomandoja një që është i veçantë dhe është shumë i këshillueshëm për këto raste, siç është Stiderma. Ky lloj preparati, ky lloj medikamenti ka brenda disa element. Ka qetësuesin e dhimbjeve, ka uljen, elementin që ul inflamacionin ose skuqjen, ka edhe rigjeneruesin. Medikamentet të tjera që duhen përdorur janë edhe kortizonikët, por me qënë se kortizonikët kanë dhe disa anë të tjera anësore, efekte anësore, ato rekomendohet të përdoren për periudha të shkurtra, në sasi të vogël të vihen, dhe sidomos të vihen me kujdes në moshat pediatrike, tek fëmijët e vegjël. Por në fakt janë shpëtuese. Në rast se një fëmijë është djegur, ka këto djegjet skuqet, djegjet të shkallës së parë, përdorimi i kortizonikëve të klasave të lehta. Se pak fëmijët është pak problemi se ata edhe vuajnë më shumë, nuk e durojnë dot djegjet. Jo, nuk durohet, ato janë i madhi, mund të bëjë diçka, se do marrësh dhe një çik paracetamol për të qetësuar dhimbjet, për qoftë edhe për të ulur pak temperaturën lokale, por fëmia është më i ndjeshëm, nuk e përballon dot, nuk e kupton dhe dhimbjen nuk di se si ta shpreh përveç se me anë të qarave, sepse dhimbjet në fakt nga djegjet janë të forta dhe janë të padurueshme, po sidomos në këto moshat pediatrike. Prandaj rekomandohet përdorimi me kriter që do të thotë i kufizuar për kohë të shkurtër dhe me kujdes i kortizonikëve dhe kryesisht i kortizonikëve të klasave të ulta, siç janë për shembull lokoidoni, advantani, që janë kremra të lehtë ose afloderma, që janë kortizonik të klasave të ulta. Pra nuk kanë fuqi të madhe vepruese, dhe nuk e dëmtojnë lëkurën, nuk japin ato efektet e veta anësore. Megjithatë, efektet anësore në këtë rast nuk llogaritën, sepse është shumë më i madh dëmi që i shkaktohet lëkurës nga djegja që pësojnë. Sepse kjo djegje në vetvete është shkatrimi që lizave të epidermës, eliminimi i tyre, kur shkojnë në këtë shkallë. Kur janë këto shkallët e lehta, ato janë të riparueshme. Neve në fakt edhe shikojmë me sy të lirë, është ajo rënja si një cipe holl që eliminohet nga lëkura jonë në trajtën e krundeve të vogla që i heqim dhe me dorë. Ato janë shtresat e sipërme të epidermës, janë qeliza që janë dëmtuar
janë shkatruar dhe hiqen në këtë mas. Ato në fakt eksfoliohen dhe vetë, por jo në mënyrë të dukshme kështu, si që ndodhë në rastin e djegjeve, ndërsa kur është djegja, kjo shtres eliminohet e tëra. Dhe ndaj është dhe dhimbja, ndaj është janë dhe ato ndjesit e djegjes të diskomfortit, sepse janë shkatruar qelizat. Në momentin që këto qeliza bien, atëhere fillon në rinjënërimi lëkurës, pra janë të riparueshme. Të pariparueshme ose shumë të dëmshme pasta janë kur djegjet janë të një shkale më të lartë dhe shkojnë deri në formimin e fluskave, aty mund të formohen dhe plagë të vogla, të cilat, ndaj e thashë që në fillim, kur janë djegjet të kësaj shkale, pa titër duhet të drejtojemi tek mjeku, qoftë të pediatri, qoftë të mjeku i përgjithshëm i familjes, ose edhe më mirë tek dermatologu, për t'i luftuar në mënyrë sa më adekuate ose sa më korekte këto dëme. Që të mos ngjelet neglizhimi sa çfarë pasojë, sepse shpesh herë ka neglizhim, ema se djegje, këtë ka plazhi, këtë edhe fillojmë të neglizhojmë. Absolutisht këto djegjet nuk janë fare të mira, nuk janë. Jo, dhe ato janë qetësuese, japin bën një lloj hidratimi. Po mendojmë se e kemi zgjidhur problemin. Tani kjo kohë e kosit, unë mendoj se ka kaluar. Nuk mendoj se praktikohet shumë, por edhe ajo në vetvete bënte një lloj hidratimi të lëkurës, ulte temperaturën lokale dhe është një, domethënë unë e kam përsëritur disa herë që më pëlqen jashtëzakonisht shumë këto gjërat popullore, sepse në fakt janë produkti mençurisë dhe i eksperiencës së njerëzve ndër vite dhe ndër shekuj bile. Por besoj që tani më ka kaluar kjo fazë, sepse tani edhe në Shqipëri janë të gjithë kremrat për të realizuar një eliminim të këtyre pasojave që shpresojmë të jenë sa më të lehta. Por përveç dëmeve kur kemi skuqe në periudhën e verës kur ne ekspozohemi në diell qoftë edhe shëndetshëm, lëkura jonë se e vën re të gjithë pa përjashtim fillon dhe krijon një fartësarje. Humbet lëngjet, është më e thatë, ndoshta edhe kur e prek mblidhet, rrudhet, është dhe pak e dhimbshme kur të prek dikush për arsye të thjesht kësaj tharjes së lëkurës. Ndaj siç ne rekomandojmë gjithmonë, janë lëngjet, frutat dhe zarzavatet, ato që e ruajnë hidratimin e lëkurës në këtë periudhë, por është edhe lagja disa herë në ditë e lëkurës, edhe në qoftë se nuk jemi në plazh që të futemi në ujin e detit. Megjithëse ai është më i miri në këtë periudhë sepse ai ruan osmozën, pra nuk lejon përveç daljes së lëngjeve, pengon dhe daljen e elektroliteve nga lëkura, pasi vetë kripa bën që të ruhen të gjithë elementet e qelizave të mos lejohet të largohen nga lëkura. Por përveç këtyre rekomandohet hidratimi i lëkurës me kremra sado të thjeshtë të jenë. Me kremrat të thjesht të cilët të përmbajnë glicerin, vazelin, kremrat me ure janë shumë të mirë në përqindje të ndryshme dhe këto duhet të përdoren pas i kthehemi nga plazhi, por edhe gjatë ditës mund të përdoren në pjesët e zbuluara që i kap dielli, si që është për shumë fytyra, krahët, këmbët, pjesa e dekoltes tek femrat, por dhe tek meshujt. Akoma më tepër, këto dhe më me kujdes, duhen përdorur edhe tek fëmijat. Tek fëmijat dhe tek moshat e vjetra, që janë dy moshat ekstreme, të cilat vuajnë për arsye të papjekshmërisë së organeve, si që është dhe lëkura, ose të humbjes së këtyre funksioneve, si që është lëkura tek moshat e treta. Neglizhenca se shpesher pra thash pak më parë, ne e më si japim rëndësi dhe pastaj mund të ketë pasoja një djegje e shkallës rëndë që nuk është se e trajtojmë mirë dhe pasoja më... Të gjitha djegjet dhe djegjet sidomos në fëmijëri janë shkak i kancereve të lëkurës që shfaqen në moshat më të vonshme. Pikisht, pa. Ato fillojnë në fillim me... A me duha kemi kujdes shumë lëkurën. Pikërisht, pa tjetër. Ato fillojnë me një... Asgjë nuk shfaqet brënda ditës. Nuk është se u dogje sot dhe të ndodhi nesër. Ajo digjesh sot, digjesh dhe pak dhe nesër dhe kështu në vazhdim, të gjitha janë akumulime, dëmtime të qelizave, kryesisht këto prandaj ndodhi në pjesët e zbuluara. Janë ndryshime që ndodhi ndër vite, por që shfaqen si patologi në moshat të vonshme. Aq më tepër kur pastaj njerëzit kanë dhe nishane, ato duhen mbrojtur dhe neve kemi bërë emision për këtë problem, duhen mbrojtur në mënyrë të veçantë nishanet dhe persona që kanë, sidomos ata që kanë shumë nishane, janë shumë mirë të informuar,
Të gjithë drejtohen përpara se të fillojnë pushime, drejtohen tek mjeku dermatolog për të bërë check-upin e nishaneve me dermatoskopi dhe po këtë gjë duhet të bëjnë edhe pas pushimeve në muajin shtator, tetor, të gjithë bëjnë kontrollin e nishaneve për të parë ndryshimet. Dhe pastaj është mjeku ai që vendos që në qoftë se këto element në njën nga këto nishane ose element të tjerë që mund të kesh në lëkurë pësojnë ndryshime, mjeku vendos që ato duhen trajtuar, duhen hequr apo duhen mbajtur. Mm-hmm. Pa tjetër, por kuptohet që pakujdesia ndër vite sill pasoja në një moshë më të vonë. Nuk ndodh asgjë sot për sot. Armiku më i madh i nishaneve është dielli apo edhe elementet se tani në plazhe dim që nuk është se jemi ulur në një vend kaq i delikt pasur. Jo, nuk ka të bëj në ndryshimet kancerogjene, ka të bëj vetëm dielli. Nuk ka të bëj fare pa pastërtia ose rëra ose guri ose ujë, absolutisht. Ato janë vetëm ndryshime që ndodhin për shkak të dëmtimit të qelizave nga rrezet e diellit. Kuptohet të qelizave të dëm të qelizave të rrezeve të dëmshme mbi qeliza, që kemi të thënë kryesisht janë rrezet UVA. Ato janë shumë të rrezikshme dhe fillojnë pas orës 10 dhe deri nga ora 4-5 pas dite. Ndërsa rrezet UVB nuk janë të rrezikshme, nuk janë të dëmshme, i bile janë shumë marrin pjesë në shumë procese fiziologjike të organizmit dhe njerëzit duhet të përfitojnë sa më shumë, domethënë në orët e mëngjesit dhe në orët e darkës. Ndërsa në orët e tjera duhet patjetër të mbrohen me kremra dhe të rrinë nën çadër. Por jo vetëm këto probleme, por edhe problemet të tjera, si që është për shumë plakja e lëkurës, ose fotoplakja që e quajmë ne, ndodhë për shkak të mos hidratimit të mirë të lëkurës, që unë e thash që duhet bërë kryesisht në dark, kur kthehesh nga plazhi, por edhe mbrojtja me kremra fotombrojtës gjatë ditës e ekspozimit në diell. Por dhe kjo tharja e lëkurës, nuk është se njerëzit e ndjejnë me njëherë plakjen e saj, ose rrudhjen, ose dhe dëmet e tjera që mund të fillojnë të shfaqen në lëkurë. Ajo vjen nga dalë, dhe në një moment të caktuar, kur ne kujtohemi, është pak vonë për të kujdesur ose për të trajtuar. Kështu që është mirë. Pak kur du të fillojmë të kemi në vëmendje, doktoresh? Unë them gjithmonë. Gjithmonë. Që nga fëmiria, ne duhet kujdesemi për fëmijët tanë, dhe pasaj ata të edukohen që të kujdesen dhe vetë. Qoftë për një hidratim të lëkurës, nuk ka rëndësi shtrenjtësia e kremit. Njerëzit do të blejnë dhe do të përdorin si pas mundësive ekonomike. Qërë. Por e mjafto e thashun që të ketë glicerin, vazelin, ose këto në përqindje të ndryshme edhe uren, dhe këto janë përbërësit më të mirë ata që e ruajnë hidratimin e lëkurës. E hidratojnë dhe ushqenë lëkurën, bajnë brënda lëngjet, nuk i lejojnë të eliminohen me anë të avullimit ose me anë të djersës, sidomos në stinën e ngrohtë. Por kjo ndodh edhe në dimër normalisht. Neve kemi dhënë këshillat. Pra edhe përdorimi i këtyre kremrave sa do të thjeshtë të jenë, por të kenë këto përbërës e ruajnë shumë mirë lëkurën nga plakja. Po kuptoj që duke ruajtur nga plakja e ruajmë dhe nga shumë probleme të tjera që janë fillimi i këtyre keratozave ose diskeratozave në lëkurë, që ndalin kryesisht në pjesën e fytyrës, por dhe në pjesën e shpinës, për arsye të tharjes dhe të dëmtimit që jep dielli. Përdorimi i këtyre kremrave hidratues mbron gjithashtu edhe nga disa patologji të tjera që shfaqen, siç janë prurigot, që shfaqen kryesisht në moshat e vjetra. Ndaj e rekomandoj dhe e them shumë. Pastaj në këtë stin dhe në këtë periudhë mund të shfaqen shumë dhe alergjitë e ndryshme që ndodhin në lëkurë. Unë bile kam vënë re në punën time të përditshme që në këtë vit ka patur më shumë. Nuk e përcaktoj dot arsyen. Jo, nuk janë pickimet, po janë disa alergji që ndodhin kryesisht nga dielli. Ndoshta nga ekspozimi në këto orët e pikut, ndoshta nga mos hidratimi i mirë i lëkurës, domethënë janë. Se kam lexuar edhe unë këtë ditë në media që ka pasur shumë probleme. Është shumë e vërtet. Ka patur si vjet, ka patur plot, sidomos moshat pediatrike që vinë me ato vaporet e vogla, por edhe me urtikarje, me shfaqje më të rënda të alergjive të verës. Këto kryesisht kuptohet që nuk janë ushqimore, sepse kur alergjit janë ushqimore, ka një natyrë tjetër, por njerëzit
i do më thëni të regojnë që ju ka ndodhur gjatë ekspozimit në djelë, gjatë shtrirës në rërë, gjatë futjes në ujë, dhe të regojnë që mund tjenë këta bujtësit e detit, mund tjenë dhe papastërtit në rërë, kryesisht insektet ose milingonat e ndryshme, të familjes o milingonave, buburecat e ndryshme që eci në përërë, që në kontakt me lëkurën i apin këto probleme, por ndoshta edhe kontakti me djelin i shtonë. Janë disa alergen bashkë, por që nuk janë vënëre shumë alergji ushqimore, që të themi problemet me ushqimet ose me ruajtjen e tyre, por janë kryesisht të ekspozimit në diell ose në rërë dhe në detë. Këto kam vënëre unë të paktën në përvojën time... Futën të infekcionet apo janë alergji? Jo, këto janë alergjit. Alergjit dhe duhen trajtuar me ultrakortenet ose kortizonikët, po ultrakorteni është një gjë që e njohin të gjithë shqiptarët, është klasa e kortizonikëve. Kur ato janë të forta, përdoren antihistaminikët për të qetësuar të krojturat, sepse të krojturat gjithmonë japin dhe infekcione në lëkurë. Gjithashtu janë përdoren kortizonikët e lehtë në lëkurë për të qetësuar gjendjen lokalisht, dhe pastaj përdorimi i kremrave hidratues, ose i këtyre kremrave që përveç se mbrojnë, hidratojnë lëkurën, mbrojnë, sepse bëjnë një barierë ndërmjet rërës dhe lëkurës, ose ndërmjet ujë dhe lëkurës, mbrojnë dhe nga rrezet e diellit, kështu që jepen, rekomandohen shumë dhe këto kremrat që unë i përmenda më lartë. Të doktori, kur do shkojmë, flas për djegjet, por edhe për këto alergji që janë shfaqur? Për alergjit, në fakt, njerëzit drejtojnë me njëherë, sepse nuk i trajtojnë dot vetë, nuk bën më punë kosi dhe këto gjërat. Patjetër drejtojnë te mjeku, kryesisht për fëmijët, bile, sepse ato kanë shumë të krojtura, nuk bën gjumë të qetë, të prishin pushimet, e thënë shkurt. Por alergjit të ndryshme mund tjetë edhe nga pickimet nga kandili, nga iriqet e detit, këto janë një qik dhe më të fuqishëm. Edhe për këto, njerëzit në përgjithësi ka një lloj kulture, një lloj ose ndihmojnë njëri tjetrin duke i thënë duhet të bësh këtë. Po një krem i vogël Advantan për shembull ose një lokoidon, ta kesh me veten në çantë bën shumë mirë punë. Vend janë lokale aty ku ka ndodhur pickimi, por nganjëherë është e nevojshme në fakt edhe përdorimi i intramuskul i një injeksioni, domethënë i një ultrakorteni që ta qetësoj gjendjen, sepse këto japin dhe dhimbje të forta, ndjesia e pickimit ose helmi që ato lënë në vendin ku takojnë, është pak i fuqishëm. Nuk është i rrezikshëm, si që janë për shumë pickimet nga gjarprint ose si që ndodhin në male, por janë një qik të forta dhimbjet. Për djegjit, vetëm kur shkala fundit, kur shkohet te mjeku që duhet pa tjetër ndërhyrja e mjeku? Në qoftë se këto këshila nuk arin të mbahen mend ose nuk japin efektin e dur, duhet të drejtohesh te mjeku. Por në të gjitha televizionet, tani të gjithë dermatologët kanë dhënë këshila dhe unë besoj se janë të mjaftueshme. Megjithatë, në rastet kur nuk arin të gjenë zgjidhje prindrit ose persona që ju ndodh kjo, drejtohen me njëherë te mjeku dermatolog. Për fat të mirë, tani dermatologët janë të shtrirë në të gjithë qytetet e Shqipërisë, por edhe në qytetet bregdetare, ato bile shoqet tona thonë që ne nuk bëjmë pushime, sepse ndodhen punat të kata të shtuar. Pune pushime, pa. Ndërsa një problem tjetër në këtë stinë, ose në këtë fazë të pushimeve, janë dhe infekcionet. Infekcionet janë qoftë bakteriale, qoftë dhe mykotike. Infekcionet mykotike janë një qikë më të shpeshta dhe ndodhin, por nuk janë aq alarmante, nuk janë shumë urgjente, si të themi, dhe trajtohen në kohë. Trajtohen me edhe pas pushimeve tjere, sepse shqetësimi më i madh i njerëzve është e krojtura ose pruriti, por që ato e trajtojnë nga dalë. Kryesisht kjo merret me anë të shezloneve, por ekziston dhe mundësia e marjes me anë të shapkave ose të veshjes së rrobave të njëri tjetrit, përdorimi i peshqirëve të personave të tjerë, jo personal, mund ta marrësh edhe në rërë, por më të shpeshta këto janë në pishina, aty ku dëndësia është më e madhe dhe mundësia për të marrë këto infekcione është më e madhe edhe për arsye të higjenës më të pakët në këto ambiente. Por ujë detit ka dhe një ato vetin vetë pastruese, ose të eliminimit të mikrobeve dhe të bakterjeve dhe të mykrave, që në fakt pishinat
lënë për të dëshiruar, sepse klarifikimi tyre nuk mund të bëhet disa herë në ditë për të arritur atë nivelin standard të mbajtjes së pastërtisë. Ai bëhet në mëngjes, por nuk ke si ta bësh gjatë periudhës që njerëzit janë në pishinë, sepse pastaj do t'ju shkaktosh irritime të tjera qoftë rrugëve të frymarrjes për arsye të klarifikimit, por edhe të lëkurës, sepse edhe vetë klori jep irritime të papara të lëkurës. Ndërsa infeksionet mikrobike janë kryesisht tek fëmijët e vegjël, që shfaqen në trajtën e impetigove ose të infeksioneve streptokokësike dhe stafilokokësike, nganjëherë janë dhe të bashkuara, të mbivendosura në njëra tjetrën, ato shfaqen shpesh në fakt, sidomos në bregdetet ranore, aty ku dhe fëmijët kanë mundësinë të luajnë më shumë, të grumbullojnë më shumë me njëri tjetrin, t'i lënë ose t'i marrin nga njëri tjetri këto infeksione. Shkaktohen kryesisht, transmetohen kryesisht me anë të prekurit, do me thënë të prekjes direkte, dhe shfaqen në trajtën e plakave rumbullake, që kanë ca krusta, fillojnë të kenë një bulë të vogël, kanë prurit dhe kanë një lloj koreje, se ndoshta fjala krust nuk është shumë e kuptueshme për teleshikuesit, kanë këtë shfaqjen e krustave të këtyre koreve, që janë pak të verdha në të kuqe, që tregojnë që është dhe mbivendosja mikrobike. Pra, në këto raste, pa tjetër duhet të drejtohesh tek mjeku pediatër ose dermatolog, kryesisht, për të marrë mjekimin e duhur, sepse këto janë infekcione... Prindrit nga meraku fillojnë i kurojnë me kremra, me element që çfarë duhet përdorin në tilla raste. Këto janë infekcione në fakt që qëndron, ka nevojë përveç infekcionit, e thash që në fillim që ka dhe shenjën e të krojturit. Pra ka një çik nevojë edhe për antiinflamator që janë kortizonike dhe kryesisht pomadat, janë pomada që përmbajnë kortizonin brenda dhe antibiotikun. Duhet ta përmbajnë këto sepse ndryshe është shumë i këshillueshëm dhe i preferueshëm në fakt është acidi fusindik, që është një antibiotik, po që kur është i shoqëruar me kortizonikun dhe ka plot prodhime të tilla, për shembull është fusindaku H, është acidi fusindik plus kortizonin, do me thënë, janë në emra të ndryshëm, po kanë këto dy përbërës, ka antibiotikun, ka dhe kortizonikun. Janë shumë të mira, por në fazën kur ajo është lëngëzuar në fakt, ka nevojë edhe për atë bojën Leila që e njofin të gjithë shqiptarët, por tani ka dhe solucionet të tjera që nuk kanë ngjyrë dhe në fakt janë më të përshtatshëm për të përdorur, po dhe ajo boja, gencian violet që është quajtur, është shumë e mirë, sepse duhet të bëhet një herë përtharja dhe pastaj të përdoren këto kremrat, sepse kremi i vënë direkt në zonën e lëngëzuar nuk e jep dot efektin, nuk e bën dot veprimin e tij. Duhet patjetër të krijohet dhe tharja e kësaj pustulës që e quajmë ne. Mirë po, në këto raste, me qënë se këto shoqërohen, këto lloj infekcionesh, kryesisht, shoqërohen dhe me të krojtura dhe infekcioni bëhet një rreth vicios, është mirë të përdoren dhe antihistaminikët. Shurupet, sepse thash, këto janë infekcione që kryesisht shfaqen tek fëmijët e vegjël. Shurupet që qetësojnë dhimbjet. Dhe një ndër shurupet që fëmijët e dinë shumë mirë që i shkon me majmunin është lordesi për shembull, për t'ia thënë prindërve që të kenë një ide. Pastaj mënyra se si do ta japin duhet të konsultohen me farmacistin, sepse jo gjithmonë kemi mundësi të shkojmë direkt tek mjeku dermatolog. Ndaj këto këshilla po japim një çik dhe me emra medikamentesh që prindrit në fakt i njohin një çik dhe kanë të qartë se çfarë duhet të bëjnë. Dhe e merr këtë dhe jep në bazë të këshillimeve që ka ose fleta shoqëruese për peshën, moshën e fëmijës, por e mund të kërkosh ndihmë dhe nga mjeku farmacist. Pastaj, mjeku kur është i domosdoshëm për infeksionet? Mjeku në fakt është i domosdoshëm në çdo moment. Por duhet të kemi parasysh edhe kushtet, se nëse neve jemi me pushime, nuk dorim për çdo gjë të marrim fëmijën në krah ose të marrim baban, gjyshin e tjere tjere ose dhe vetë. Mos në e këto dhe pushimesh. Kështu që njeriu duhet i ketë i marrë 2-3 këshillime dhe në përgjithësi prindrit me fëmijë të vegjël, se tek ato janë problemet më të mëdha, drejtohen që në fillim tek mjeku dermatolog ose e kanë gjithmonë një mjeku referohen dhe i marrin këshillimet e tyre. Por nuk ndodhë rallë që për shembull pacientët e mi marrin dhe në telefon, dhe unë jam shumë e gatshme sepse ato tashme janë pacientë të mi, t'u jap këshillimet e nevojshme për
rastet kur me të vërtet i kanë këto probleme. Si vjet keni pasur shumë telefonatas për të kuptuar nëse në ka nivel të lartë të infeksionit, duke pas parasysh, unë kam lexuar ankesat pa fund në internet për ujin dhe për rërën që pasojat janë pikërisht këto infeksione. Rëra, unë e thash edhe më parë që këto bregdetet rënore kanë më shumë infeksione, për hirës vërtetës. Ka një mbi popullim të këtyre zonave, për arsye të lehtësisë, të afërsisë, duke e menduar që dhe për fëmijët është më e kollajshme, por në fakt sjell shumë probleme. Kështu që dhe ishte shumë mirë shpërndarja në territorin e Shqipërisë, sepse jugu jo vetëm që është më i pastër, uji, por ka edhe më pak pushues. Ndërsa për shembull Shëngjini dhe Durrësi janë të mbi populluar dhe unë nuk do t'i rekomandoja shumë për moshat pediatrike tashmë. Nuk kanë ç'të marrin më. Aty do marrin vetëm infeksione, sepse uji në atë largësi ku fëmijët mund të futen, në fakt nuk duhet të futesh në të. Kështu që do të rekomandoja ju. Problemi është se edhe shkosh më tej nuk ke se si e shmangët, se do të shkosh ta kalosh këtë brezin e pisët të ujit dhe janë 1000 probleme. Ka probleme, por do me thënë për moshat pediatrike duhet par një qik më mirë. Nuk mendoj se duhet në preferuar më këto zona që kanë bregdet rënor, por që kanë kaq të cekët dhe në fakt është sill shumë probleme për moshat pediatrike kryesisht. Kryesisht çfarë infeksione është ka pasur? Nisur nga puna juaj. Kryesisht janë këto infeksione. Në një moment të dytë jam e sigurt, por që këta janë infeksione që shfaqen në një moment më të vonshëm. Këto infeksionet mykotike fillojnë dhe shfaqen infeksione edhe më të thella se sa ato të këmbëve ose këto të lehtat në trup. Fillojnë dhe shfaqen infeksionet mykotike që trajtohen në periudhën e vjeshtës kur shtohen vizitat për këto probleme. Fillojnë shfaqen edhe infeksionet anogenitale, që merren kryesisht nga këto ujrat e papastra, por që nuk shfaqen direkt, ato duan ka një farë periudhe inkubacioni, ose të zhvillimit të këtyre infeksioneve. Këto janë infeksionet, por që vinë të shfaqen në një fazë të dytë. Ndërsa problemet me lëkurën, pastaj fillojnë një çik shfaqen më shumë njollat që ke marrë gjatë plazhit, megjithse nganjëherë personat ose pacientët që të kërkojnë këtë ndihmë thonë që unë në fakt jam mbrojtur, por kjo ndodh për shumë arsye. Fillon që nga zgjidhja e një kremi, ose duke i besuar shumë kremit mund të rish për orë të tëra në diell pa e përsëritur vënien e tij, dhe ne kemi thënë që dhe kremi më i mirë, afati maksimal është 2 orë, kështu që personat kryesisht që kanë probleme me lëkurën duhet ta vënë më shpesh, fillojnë dhe shfaqen pastaj problemet me nishanet, që të gjitha këto vinë dhe transmetohen, kalojnë si probleme që shfaqen në vjeshtë. Dhe njerëzit vinë për këto probleme, për djegjet e ndryshme që mund t'ju ke ndodhur fëmijëve, qoftë në pjesën e trupit, por kryesisht ndodh në pjesën këtu, dhe mund të fillojnë të shfaqen pasi kalon periudha e pushimeve, fillojnë dhe shfaqen ato ngjyrime, diskolorimet, po nganjëherë dhe si shenja të bardha që tregon për djegjen e thellë ose atrofin që është shkaktuar lëkurës. Këto janë gjërat kryesore që vinë në një periudhë të dytë. Qartë. Doktoresh, shumë faleminderit për gjithë këshilla. Sigurisht kemi marrë goxha gjatë këtij viti, edhe për kohë dimri, edhe për kohë vere, por vërtet besoj se kanë vletur dhe kuptohet që njerëzit tashmë nuk i bien më praktikave, vjetra kanë filluar t'i përqafojnë të praktikat e reja të kujdesit. Shumë faleminderit për gjithë të këshilla. Ishte kënaqësi dhe unë uroj edhe juve stafit tuaj pushime të mbara. Gjithashtu se por në xhep mbani, në vesh mbani vath në vesh këshillat tona. Dhe në xhep merrni ato që neve ju kemi këshilluar. Që mos na shqetësoni dhe ju në telefon gjatë periudhës së pushimeve. Pushime të mbara dhe ju doktoresh, sepse jeni me pushime dhe më falenderoj vërtet që gjetët kohë erdhët edhe biseduat me ne sot. Shumë faleminderit. Miq, faleminderit dhe ju që na ndoqët, kujdes, janë shumë të rëndësishme këto këshilla që të mos keni pasoja probleme, se thamë pra lëkura është rrezikuar më vonë nëse nuk kujdesemi sot për të. Mirupafshim, takohemi nesër.